Si chiamane? Victor Scandelli. Këtu nga Zavalina. Shikoj që keni bërë një shtëpi të bukur. E kam bërë me mund, me djers. E kam bërë që 90-ën. Po keni në qëllim? Ja, e kam bërë domethënë me gustën e mia, duke parë dhe eksperiencën e saj kohë në Shkodër të kam parë një model shtëpie. Ashtu. Mas 90-ës pastaj. Për vete apo për turista me Iran Shkurt? Bujmë edhe për turista. Ashtu. Edhe për turista. Ka vend. Kam goxha domethënë vend brenda, jashtë ambientit i bukur. Edhe këtu jetoni me familjen tuaj. Këtu. E cila përbohet nga? Familja përbohet Viktori dhe Sherife. Jemi dy mësues. Po. Jemi në park të pensionit. Po fëmit? Fëmit dy i gosë kemi në Greqi, çunin e kemi këtu ka në Greqi. S'ka punë. E i gosë të kemi për të ngulla. Ti urojnë. Nipër, Besa? Kemi nipër dhe Besa, dve i gjelja. Ti urojnë. Ti urojnë dhe ata. Takëzon i shpinë. Jo, falem një. Takëzon i shpinë. Bravo, bravo, shumë. Si? Pa tjetër. Bujmë se të vinë në shpi. Të shifti nga afër zbukurimet. Na pri atëherë. Faleminderit. Pa të vinë. O, me puri, me pare, me të. A do për shokë Filipi? Këtë edhe, herë të punë. Si, kush është? Kjo është Mbesa, kjo është Stella Skënderi, klasë 2. Stella! Që klasë e? Pri, dhe klasë 2. Shko mi me mësime? Shumë. Pas keni, shtëpi shumë të bukur. Faleminderit. Gjyshi e ka bërë me duart e ti, ka punuar shumë? Pa, gjysh. Pa. Gjyshi ka bërë me rekomendë? E pas ke gjyshi mjeshtër. Do ma tërgosh një qikë shpinë të ndë? Pa. Hadë brenda. Hadë brenda. Hadë. Stila, më të rekota. Jeni duke për punime? Vete më në zëbro. Stila, po bin punime këtu? Pa. Po da për shpina ko më të pukur, ha? Po bën zëbro. Po ku qështë mi eshtë që punon? Babi. I rritë e vitaj. Babi. Babi? Si që vetë? Alban. Alban? Hajtë. Do më prezentosh? Mua më që e një lirë. Punoj gazetar. Do më prezentosh me papin tënë që më të regojë? Afro, ja, kjo është babi. Rufa, Stila. Ha, me falë. Ha, ha, ha. Në kështë të fa? Ka të që. Në gjithë shumë, Stila, që i babi o, që punon këtu të o gjagu? Mije, si e kalonë. Në gjithë shumë, po, dhe të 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 Diploma. Paqe. Nuk hiqe, se të janë në punë. Këtu po bëni një dhëmë ndonje. Pa, se e ka dhëmë mështu. Se e ka dhëmë. Unë do të bëj foto të një, për te, dhe sa zhjura. Zonja është mama juaj? Pa. Mi bida, zonjë. Mirëdita. Na falni për shqetësimin, po. Jo, vjen keq. Është kënaqësi për ne. Po. Ju lumshin duart. Faleminderit. Ju lumshin duart. Shikojmë që keni një shtëpi shumë të bukur. Tu në fshat. Këtu mundohet me sa kemi mundësi. Po pse keni bërë gjithë këtë investim këtu në fshat? Se keni shkuar dhe ju si të tjerë në qytet? Mundësi e pakt. Mundësi e pakt? Apo të shkira për të qëndrua këtu? Edhe të shkira për të qëndrua këtu, po. Mundë si e pak, se nuk është keqë të keqë 2-3 palë shpije. Edhe një palë shpije qytet dhe një palë shpije fshatë. Gjithë jetën keni punuar mësuse? Gjithë jetën mësuse. Dhe qëfar klasë?
klasë 9 vjeçare. 9 vjeçare. Nga filloria dhe 9 vjeçare në klasa kolektive. Po klasa 8 tani se numri pak i nxënës. Si quhet? Quhem Sherife Skënderi. Nuk se djalë. Lindita. Ah, lindita, mirdita. Mirdita. Edhe ju jeni nga ky fshat? Jo. Bi. Nuk se jeni këtu. Po bi nga jeni? Nga Shushica. Një fshat tjetër. Pa. Që është këtu. Jo. Afër Gostimës. Ah, Shushica që është. Po, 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 e ja, të fshat. I lumë shimë duar. Falemderit. Këtu ishtë këtu po përgatitet dhoma për të ndënjë. Po pasaj qërë keni kjo, keni kushin, keni lëndjone? Jo, sot jemi rëmuj, atë lutem. Sot jemi rëmuj? Lutem, sot jemi shumë. Sot jemi rëmuj? Kemi si të marim, shumë se jemi më punë. Ate e qikojmë këtu, për jashtë, kopshtin. Do ma tregosh kopshtin? A, tregoj, hajde. Qërë keni këtu, shumë lule pas keni? Pas keni dhe një shatërvan? Shumë i bukur që nga ky kopshti këtu. Pusi. Pa i pusi është, dek, është për zbukurim apo ka ujë? Ka ujë. Ka ujë? Pa. Është po si ka ujë? Deku! Qeniot? Pa. Si ka emrin? A që këmë e shikojmë njerë, e përshëndesim njerë, ja frojmë atje, që të në njofi. Ty të njef? Artur me shef? Hajde, hajde, ka bëj gota, se ka gota. Hajde. Po pasen këtu e vogla. Ai zuri. Viktor, shtrini me shtat. Faleminderit. Ata snoni edhe ti trashëgo. Ela. Çaka dela mami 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 dela Shumë falem deri. I ka për... Kush ka për këto? Jo në kajtë. Në, në?
Edhe da qofshin gjithmonë të suksesshëm ngjitje. Zor. Ej, zor. Po pini ndaj uju? Moza. Hajde me grosh me, oh, me raki po gëzuar. Me raki rrushit. Edhe me fasule. Po. Ja të kika. Po kjo është djath bi. Është seke. E nuk dash. Grosht janë. Në fara. Ne jemi. Jo, më fara. Ta që s'ka shpirë. Gëzuar. Gëzuar. Bas një shëtitje. E si vetë ngrosha, se vetë din. E që gëti me shëtë. Ushimi më i preferuar pas, ushimi më i preferuar pas, qëfar do loj u dhëtime, që bëjmë në përmale, ngrosha. Po shkoj që kene ve? Turshi. Turshi. Turshi të vinit. Janë domate të bëra nga zona, të vogla, enkas për turshi. Është një lloj domate posaçme. Po, po, e posaçme. Këtu kemi pak majonez, e kemi marrë vetë. Kemi pak majonez. E kemi marrë nga? E kemi marrë vetë këtu. Edhe këtu? Kjo është gjaku Krishtit. Edhe këtu apo e kemi marrë edhe këtu me vete? Me vete. Edhe këtu me vete. Këtu me vete. Të sugjeroj ta provosh. Unë nga smakinë. Do të filmosh akoma më mirë. Nga smakinën, kështu që nuk më duhet. Nuk të lejo. Mirë, bujrën pastaj. Shumë faleminderit. Faleminderit. Zuar. Zuar. O, fenë, o, taj. Zuar, këtë me të kuqenë. Zuar. Hajde, këzuar. Po, të jene e shimë. Pe, e. Zuar. Patate? Këtu? I bën këtu? Po, po. Patate? Tanisa erdhën. Tanisa erdhën. Edhe groshën po e kemi marru. A, groshën. Ka marru. Ta rritim qikerët. Të shishme? Ja të provoj. Ja. Mirdita? Si quheni? Nikita. Ja. Por problemi është jeni këtu nga ky fshat? Po, fshat kam lindur këtu. Nga Zavalina. Edhe punoni në këtë lokal apo është i familjes tuaj? Është i familjes tim, biznesi i familjes. Nikita, çfarë do të na rekomandoni ose çfarë do hamë sot këtu në lokalin tuaj? Tradita e zonës për shumë vite është fasule. Fasule. Ngrysha e grosh. Në gjuhën popullore të fshatit i themi kështu edhe këtë emër tjetër. Bëhet ka qenë traditë nga koha më parë dhe kjo serviret më shumë dhe kjo para pëlqejet më shumë këtë. Grosha. Po. Ku? Në Zavalin. Në Zavalin. Edhe si bëni groshën? Bamin babin tim janë kuzhinierët këtu edhe mund të pyesni ata për më shumë informacion për këtë. Zotëri si ju quhen? Ligor de Mire. Vajza më tha që ju dhe groja gatuani në këtë lokal. Po, po. Edhe traditë këtu janë groshët. Fasulet, po, groshë gjuhë popullore. Po. Tohat. Edhe si bëni? Kemi me vetë klasë në shtëpi gjithë Shqipërin, domthonë. I zi, pa krip fillimisht. Po pa të gjë aty dhere me vetë. Dërtesë ne bëjnë më të veçantë me fjalë. Kur arrin ziri maksimale, domthonë i fusim dërtesën e gjithë, i hedhim dhe krip, sepse po i hedhë krip, fasule nuk zihet ashtu siç duhet me krip. Domthonë zihet pa krip. Nikita përveç groshëve, a shikoj? Turshit që prodhohen në vend. Këto janë domatet tuaja. Po, domatet tona. Nga kopshi juaj. Po, nga kopshi juaj. Si bëni këto? Këto janë vogla dhe prodhojnë shumë. Këto servirin kështu vetëm se janë të rreshura. Do me janë me krip. Janë domate turshi. Edhe kjo është para pjata është para pëlqejet më shumë me, që kombinon me fasule. Me groshë. Me groshë.
Këto janë qepët, edhe këto prodhim. Fasulet pa qep nuk shkojnë, domethënë. Edhe këtu. Edhe këto janë prodhim fshati. Prodhon këtu. Të gjitha ju që shërbeni këtu janë prodhime nga kopshti juaj. Po, edhe këto nga kopshti juaj. Si bëhen ato fasulet tat? Thjesht siç i bën gjithë Shqipëria në fjalë. Tradita e gatimit të fasuleve. Merren fasulet, pastrohen, futen në ujë. Valohen pa krip deri në 80% të zierjes, pastaj hidhet kripa dhe ndërtesa bëhet me vaj, me qep, salcë dhe specë. Dhe çfarë? Pastaj përzihen edhe valohen dhe pak edhe kjo është hidhet pak rigon ose karota. E kjo. Kjo është gjithë e zierjes. Popullarisht janë fasulet vogla, është fasulet që e prodhoni ju këtu. Kjo fasule është e prodhojmë vetë në fshatin. Edhe fasulen e qepën ne prodhojmë me vendi. Të gjitha. Prodhojmë gjithë vet. Shumë faleminderit. Ushqime bio me këtë. Shumë faleminderit.